Tajfuni Gaemi, pasi bëri hërdinë në Tajvan dhe Filipine, ka goditur tashmë edhe Kinën. Më shumë se 150.000 njerëz jetojnë në provincën kineze Fujian, në jugdindje të shtetit, janë shpërngulur në zona më të sigurta. Ndërkohë 21 persona janë raportuar të vdekur si pasojë stuhis në Tajvan dhe Filipine. Autoritetet filipineze kanë thënë se si pasojë stuhis u përmbys edhe një cistern me 1.5 milion litra nafti industriale në afërsi të brigjeve. Pavarësisht përpjekjeve, autoritetet pohuan se tashmë janë në garë me kohën për të ndaluar rjedhjen e naftës, ndërkohë Kina e ka rritur alarmin në nivelin më të lartë pas zbarkimit të tajfunit në pasditën e së njëjtës. Shërbimet e trenave janë pezulluar në Fujian, derisa autoritetet në veri të Kinës kanë paralajmëruar për shira të rëmbyeshëm të cilët mund të rezultojnë me rëshqitje dheu dhe vërshime. Kina është duke përjetuar këtë vit një verë me ndryshime të mëdha të motit, pasi në lindje dhe jug po regjistron rreshje të shumta, ndërsa në veri nxehtësi ekstreme.